sepse skuadra po fiton dhe trajneri ka kritika. Në rast se Anglia do luajë bukur futboll. Allah, ç'më morë dhe... prej gojës, këtë thash. Çfarë do themi ne tash? Kishte dy standarde ky që foli. Eliminohet. Pra fajna ka trajneri. Pra edhe e merr kurse pra, futbollistët anglisë kanë përgjegjësi apo s'kan përgjegjësi? Allah, duhet të jesh sport që të. Jo po puna e trajnerit është delikate. Shikojmë pak statistikat mbas se na ndihmojnë pa ka fituar. Okej, thua. Nuk është fjala aty domethënë që Anglia po fiton dhe ka kritikë. Po çfarë do themi për Spalletin? E ka fajin Spalletin? Jo, pra, një minutë. Ne po ne kampionat anglez nuk ka njerëz këtu që nuk e shikon. Dakor? Dhe ata futbollistë që luajnë, që janë sot, jo ata që kanë lënë ai pamarr, që janë sot në kampionat anglez, Trippier nuk luan më si majt. Foden nuk luan allë i majt, për luan në mes mrapë. Bellingami në Spanjë nuk luan atje për para, për luan mrapë, ku luan Rice me Manu. Dhe më thënë, ne po shikojmë këtë gjëra, që ky trajner, për futbolistë të mëdhenjë, nuk i përshtat vëndin e futbolistë. Nuk i mëson do të taljojtarë, se këta janë të mësuar, si futbolistë. Shikoj, por me që po fiton, ai ka të drejtë, sepse po fiton ai, ku po fiton. Po atëherë ku luaj bukur futboll dhe eliminohet. Kush e ka fajin? Po nuk po fiton asgjë. Trajneri prapë ka fajin. Ka bër 4 barazime dhe një fitore. Unë pse s'themi për letat anglisë ndoshta nuk janë të durë. Me kë ka luajt? Slovaki, Sloveni, Danimark dhe Serbi. Po, nuk është për kush janë yjet e anglis për momentin? Dy letar. Dy letar. Si dy më. Kush ka çaj kush janë yjet? Po çamë Harry Kane. Një letar. Bellingham. Bellingham. Po thonë më si djallë. Foden. Foden është më i mirë. Foden është më i mirë kamë të anglisë, mos e skalon. Sa ka më i mirë doli se vjet. Po ka kalos një periudhë pastaj qendroi stoj pastaj u kthi përsëri. Po ashtu. Dejna Rice me sushon. Po nuk janë hyjet e anglisë. Po këtu nuk janë 1 miliardë gjysmë po ti mbledhësh gjithë bashkë. Asnjëri nuk është Lampard, Bentrego, jo. Skolc. E tu është nuk ka anglisë. Unë jam këta. Jo. Po nuk janë si Runi si Skolc e Gerard. Shikoj, nuk mund të justifikohet kurrë ai trajneri. Prandaj është vërtet. Po trajneri nuk i mëson dot ata për të luajtur. Këta dinë luajnë futboll. Në rast se këta e kanë me trajnerin. Po thaj, a luajnë me Liverpoolin, luajnë me Manchesterin. A e kupton Allahs, nuk kemi zënë. Po pse ta ket fajin trajnerin? E mori Sakan e bëri nga sulmuesi djath e çoi më smajt, ai pranoi Lozi. Po sigurisht më për skuadrën do të sakrifikoj. Po sigurisht po. Po çdo. Dhe pastaj e mori nga Mori smajt e çoi më djath. Dhe Arnoldi në kështë stoli. E kupton dhe më Sora, këto. Këto dy janë futbolist dhe e njofin më mire. E njofin nga mrena. Po mirë më edhe në tjerë, që si jemi futbolist dhe diskutojmë edhe në tjerë. E njofin më mire. Pra ndaj është kamenat i Europian. Ja thash edhe shpara dy. A e ktheu Sakan mrojtës, sepse deshti jepte më te për hapsira Saka, se Saka e u bloku në sur. Edhe Perisic duhet të Kroacia më cimaj. Bravo. Të njëjtën gjë. Të njëjtën gjë bëri dhe atë. Po dakord me zgjedhjet, por që nuk më themi e ka fajin trajneri.